pjesë të dytë do të flasim për një projekt të bukur artistik siç është Muza Competition, tashmë vjen në edicionin e tretë. Në dy vitet e kaluara ne kemi folur gjithmonë për këtë projekt ku të gjitha vlerat tona të veshjeve, të kostumeve popullore shfaqen ndryshe të parë në një dritë tjetër mes të talentuarve të rinë në fushën e modës edhe të stilimit. Është gara e veshjeve, gara e koleksioneve, pikërisht të frymzuara nga kostumet tona tradicionale. Çdo vit ka pasur prurje shumë të bukura, shumë interesante, jemi shumë kurioz se ç'do të ketë si vjet, por ajo që vjen ndryshe, le të themi, i shtohet këtij projekti të këtij viti të Muzës është pikërisht edhe revista Muza Competition ku shfaqet gjithçka dhe përmbledhet gjithçka që është bërë në të drejtë tani dhe që do të vazhdojë të bëhet. Kështu që do të kemi gjëra të bukura për të thënë dhe sigurisht çfarë do të sjellë ky edicion i si vjetëm i Muza Competition. Presim në studio drejtorin ekzekutive të Unionit të Bashkive në rajon, Andriola Kambo. E presim. E dashur Andriola, mirëserdhem. Kënaqësi që të kam në studio, e freskët si pranverti sot me revistën në duar, sepse unë dua që revistën ne ta tregojmë. Është pikërisht kjo, Muza Competition, dhe është një botim shumë cilësor në bashkëpunim me revistën Bordeaux. Edhe është vërtet një realizim shumë i mirë që ju keni bërë. Unë dua që ta komentojmë në fakultet, jemi ulur aty. Ti duke shumë bukur edhe të uroj suksese. Faleminderit. Në edicionin e tretë të Muzës. Muza në fakt, sapo kemi edhe 10 ditë kohë, që gjithë aplikimet janë të hapura dhe ka një super interesim. Të rritë nga diaspora është një numër shumë i madh. Shpresoj shumë që t'i japim kohë dhe hapësirë të gjithëve, sepse shoh që 12 për aplikime kanë bërë që dhe aplikacioni të bllokohet për momentin. Për momentin. Mirë, do të thotë lajm i mirë edhe. Jo, shumë lajm i mirë sepse ka kaluar çdo lloj. Të qetësojmë pak, sepse me siguri do të. Po nga që po kisha shumë telefonata tani që ka problem pak sistemi dhe i them që është vetëm çështje teknike, shumë shpejt zgjidhet brenda minutave. Pa diskutim është lajm që na gëzon shumë, na gëzon sepse është bukur që interesi është kaq i lartë. Të rive, të pasionuar në fushën e modës. Sigurisht. Ne kemi përgatitur një insert që është referuar pikërisht realizimit të kësaj reviste. Unë dua ta kem pak në duar, Andriola, sepse dua dhe ta shfletoj për të ndarë me teleshikuesit në kopertinën e Muzës. Në fakt, është pikërisht juria, jam pjesë edhe unë këtu, të gjithë bashkë praktikisht. Andriola, është një foto fantastike, duhet të një kujtimi. Po, besoj, jo vetëm që është një kopertin që të bësh të gjithë artistët bashkë dhe të japin gjithë imazhin e tyre për të suportuar të rinjtë, besoj që është një vlerë e shtuar në këtë fushë. E mbushur me foto, me gjëra ja momentike. Po, në fakt është kujdesur që në këtë revistë Ilda Lumani është marrë dhe gazetarja Ilda Lumani, kryedaktore e revistës Bordeaux, ka për një pun të shkëlqyer, kështu që e përgëzojmë. E cilim insertin që kemi përgatitur dhe kthehemi në studio. Dedikuar të rinjve të apasionuar pas modës, një nisme bashkive shqiptare në rajon, kundërshtruar në bukura tradita arti dhe moda, Muza Competition është konkursi më i madh i modës shqiptare i cili pas dy viteve suksesit të jashtëzakonshëm, vjen në edicionin e tij të tretë, këtë herë prezantuar ndryshe për herë të parë përmes një reviste të dedikuar, duke vijuar zinxhirin e Muza Competition. Ky numër i parë i revistës vjen si një përmbledhje edicioneve të kaluara dhe realizohet me mbështetjen teknike të revistës Bordeaux. Në kopertinën e parë nuk mund të mungonin pikërisht ato që i dhanë jetë këtij kompeticioni të rëndësishëm mode. Në lentën e aparatit të fotografit Ergys Xhabiaku, si asnjëherë më parë, janë bërë bashkë fotografi i mirënjohur Fadil Berisha, modela dhe filantropistja Emina Çunmullaj, etnografi Afrodita Unuzi, stilisti i mirënjohur Valdrin Sahiti, stilistja ikone e fashion designit Nadat Nikola, një prej artistëve më të njohur për kontributin e artin kontemporan në Shqipëri Elidon Haliti, moderatorja dhe producentja e njohur Udina Magjistari, si dhe drejtoresha ekzekutive e Unionit të Bashkive Shqiptare në rajon, Andriola Kambo. Imrat të shuar në fushën e tyre bashkë me një qëllim për të zbuluar ullin e ri në botën e modës shqiptare, si një mundësi promovuese e artit dhe talentit të rinjve në fushën e fashion designit të gjithë të apasionuarit, nga mosha 18 deri në 35 vjeç, do të kenë mundësi të aplikojnë deri më datë 25 prill 2024 për të bërë pjesë e këtij konkursi përmes të cilit do të mund të prezantojnë koleksionin e tyre modern me elementë të etnografisë shqiptare në Muza Competition 3. E, një puka
kaq e bukur Andreola që është bërë. Ëh, dhe është emocionuese kur e sheh të gjithën të përmbledhur në këtë edicion të fakt revistës. Kur mora revistën në dorë, unë ndjeva një emocion si një fëmijë që kur e sheh të konkretizuar të gjithën atë në një revistë dhe e punuar me shumë dashuri. Besoj që patjetër që është kënaqësi, është motivim, është përgjegjësi dhe duke i dhënë mundësi dhe një dritare të gjithë të rive. Besoj që është mision i Muza Competition që të frymëzojmë dhe ne të kemi një dritare që çdo i ri ne arrim t'i prezantojmë në këtë lloj reviste. Jo vetëm se motivon, por ndërkohë i motivon të rit dhe i frymëzon ato që të kenë pjesën artistike dhe krijuese, të fillojnë të thonë që po, ka një mundësi ku mund promovohen talentin tim, artin tim, po ndërkohë dhe këtë pjesën e ekonomisë krijuese, ne krijojmë të tregun. Dhe revista Muza në fakt, të do ka si qëllim që të krijoj rjetizimin e të rive të talentuar, pikërisht në fushën e industrisë së modës, por ne dim që nuk është vetëm industria modës, është një industri që po ndihmon turizmin, pra është një mekanizëm që është gjetur nga ne për të promovuar pikërisht rajonet të caktuara nga vinë të rritë tanë dhe qytetet tona. Në këtë edicion të parë, le të themi, ka ardhur një përmbledhje. Një përmbledhje e dy edicioneve të Muzës. Çdo edicion më pas tani do ketë botimin e vetë. Po, në qershor... Ja, tu janë fituesit, tërë kjo është Muza e dytë. E dytë, kemi dhe Muzën e parë që prezenton vetëm emrat, personajët... E mori një kopje kryetari bashkisë? Pa tjetër që po. Si të komenti, po, është suporti kryesor për gjithë këtë projekt dhe patjetër që ndjen kënaqësi dhe ndjehet i nderuar që është pjesë. Unë falenderoj edhe për mua do jetë kujtim i bukur. Një moment fjalën tënde këtu, unë këtu si prezantuese këtyre dy edicioneve. Këtë vit nuk do të jem prezantuese e edicionit të tretë, por që do të jemi pa diskutim pjesë dhe unë ju uroj suksese me gjithë zemër. Shohim ndërkohë këtu. Shohim ndërkohë momentet u bukura nga backstage-et e ndryshme, nga momentet e festës, se kthehet në një festë të vërtet të modës. Qershori, pra, qershori gjithë se cilin nga ne tani në kalendar, pyet kur do ndodhi Muza, sepse është shënuar tashmë. Muza ndodhë në muajnë qershor, dhe muajnë qershor do kthehet, shpresoj shumë që për këtë popunohë, që ta kthejmë javën e modës shqiptare, të bazuar në etnografi, por jo vetëm. Po e kemi nisë rrugëtimi me të rritë, po shumë shpejt do nga bashkohen dhe shumë dizajnët të njohur, dhe shpresoj shumë që vitin e 4 të Muzës të sjellim një risi tjetër, dhe kjo risia jo vetëm të bashkoj dizajnërat midis brezave, por ndërkohë do ketë shumë në fokus tregun ndërkombëtar dhe për këtë punohet. Muza në edicionin 2 i revistës do të vinë në version shqip-anglisht, dhe po punohet për këtë. Besoj që bas mbarimit të eventit, besoj që është data 19-20 qershor, do të kemi dhe revistën e dytë të këti kompeticion. Për realizimin e këti kësa kopertine, pa tjetë ka qenë... Ka qenë sigurisht një impenjimi të gjithve. Po, dhe kopertina është realizuar nga fotografi i mirë njohër Gjys Zhabjaku, që gjithë rastin të falenderoj shumë, për punën e realizuar, për shëndesin por... Pa tjetër, dhe nga kalon një kujtim shumë bukur. Njërë tjetër ndoshta do ishte bukur të kishim edhe Ergysin këtu në studio për të folur. Mirë, do të ndërpresim pak bisedën. Pjesa e tretë në fakt pak ka mbetur, po për ta përmbyllur ne do të kemi një hapësirë publicitare, do të jemi sërish me Andreolin pas pak. Themi shpejt. Jemi kthyer, jemi me Andreola Kambo, pikërisht për projektin e bukur të Muzës, projekti i modës, i cili ka ardhur si një risi në fakt në tregun shqiptar, duhet të thënë, si një mbështetje fantastike për të rinjtë e pasionuar në fushën e dizajnit. Atëherë unë dua të bëjmë edhe një përshëndetje për gjithë anëtarët e jurisë që kemi këtu në kopertinë. Përshëndesim Enada Atnikollën, nëse na shikon. Vadil Berishën, gjithashtu kemi Afrodita Onuzi, profesor Reshën, Emina Çunmulaj, është Helidon Aliti dhe Valdrin Seiti, stilisti nga Prishtina. E përshëndesim të gjithë, edhe falemderit për punën e shkëlqyer që kam bërë. Patjetër, jo vetëm falënderim, mirënjohje pafund, sepse pa to, në fakt ky projekt nuk do ishte dot i suksesshëm. Kanë ardhur të gjithë në mënyrë vullnetare për të mbështetur dhe suportuar pikërisht të ritan, të talentuar në fushën fashion design dhe për të promovuar pikërisht vlerat e trashëgimisë tonë kulturore me një objektiv shumë më të madh për ta kthyer javën e modës shqiptare. Dhe duke ndërtuar këtë me midis brezave, besoj shumë shpejt do kemi edhe një
rezultat. Besoj në edicionin e 4 të muzës, do kemi jo vetëm në shtrirje në kohë, që muza nuk do ndodhi vetëm një spektakl, një natë spektaklit, po do jetë në ditë. Pra kjo është duke... Ka plane, tjera, plotë dhe urejtë. Jemi duke punuar në fakt për këtë paralelisht për edicionin e 4. Le të flasim pak për aktualisht momentin, pra ka pasur shumë prurje, talente plotë. Prurje shumë të... ka pasur vetëm... Cilat janë deadline-et për të aplikuar... Deri në datë 25 prill, se shumë rëndësishme. Data e fundit e aplikimit për Muza Competition është data 25 prill dhe jo vetëm inkurajoj të rritë që të aplikojnë, sepse... Të rritë që ku janë, kudo ku ndodhen, kudo, në Riut, Lugina e Preshevës, edhe në përbot, në diaspora jonë, pra të gjithë të rritë tanë që janë pjesë dhe janë pjesë dhe studiojnë në këtë fush, janë është ftesë e hapur për gjithë të, vetëm, jo vetëm se kjo Muza frymëzon, po ndërkohë besoj që dhe i kanalizon në një drejtim dhe fillojnë dhe hulumtojnë akoma më tepër për etnografin shqiptare dhe etnografia në fakt nëse marrin brendet e mëdhaja ndërkombëtare, themele dhe fillesat e tyre i kanë pikërisht në etnografi. Dhe duke pasur rënje dhe duke pasur këte minjerë të pasurisë tonë, që nuk e njohim shumë në fakt, dhe duke i orientuar të rritë, dhe pse është bërë, çdo ditë bëhet punë nga stilistët, nga profesorët, akademi arteve, shumë të tjerë që janë në këtë pjesë, por akoma kërkohet akoma më tepër punë. Dhe Muza si po sigurisht që ka hapësirë, nuk është shpikur diçka. Por thjesht ne po japim një spunë të më të shtuar për të motivuar të rritë në pjesën e industrisë modës për ta kthyer Tiranën si kryeqendra e promovimit të vlerave, dhe për të rritë që guxojnë dhe janë krijues. Pra, kjo ekonomia krijuese, ky tregu ndërkombëtar, e gjithë dhe etnografia, në fakt, ndihmojnë turizmin. Dhe ne tashmë kemi pas një... Kjo është një iniciative Unionit të Bashkive, është mbështetur nga kryetari i Bashkisë së Tiranës, Ero Veliaj, e ka vërtet një suport të rëndësishëm. Këti aktiviteti vërtet shumë të bukur. Duat kujtu edhe njërë cilë është data e fundit. Data 25 prill është data e fundit. Data e fundit për të aplikuar. Më pas fillojnë fazat e tjera seleksionuese, edhe më pas do të shumë cilë do tjena ata që do të mbrinë në finale. Të urej shumë sukses e ta shumë Viola edhe të falenderoj që ishe këtu. Do të jemi sërish të të kusën për neja. Në lidhje me Muza Competition. Të falenderoj dhe të urej më të mirat. Kemi mbritur në fundit asë mirë që dhe për sot. Falenderoj që në ndoqën, që jemi nesër.